se dhe dy e dritat një nga një i hap. Sheshi i trëndafilave në Pogradec këto ditë është shëndruar në një bienale për artet pamore. Artist nga të gjitha vendet e Ballkanit, si Maqedonia e Veriut, Kosova apo dhe vendet e tjera të Europës, performojnë çdo ditë për artdashësit duke pikturuar në telajo. Një ndër artistet që ne takojmë është piktoria Kasiopeja Naumoska nga Maqedonia e Veriut. Ajo na rrëfen procesin e punës dhe frymëzimin që merr teksa thithajër nga qyteti i poetit të mirënjohur Lazgush Poradeci. Ishte sfidë e madhe për mua që si vjet të marr pjesë në kolonin e artit në Pogradec, duke pikturuar me teknika që unë punoj, në gur dhe kamavac, kisha nderin që të jem e ftuar në këtë aktivitet, që morën pjesë edhe muzikantë shqiptar. Kjo më bëri që të kem një frymëzim të madh dhe ta bëj këtë performancë përpara publikut. Nuk doja që të eksperimentoja diçka të re, por çdo pikturë ka një mesazh të vetin. Kësaj here kam trajtuar fjalët dhe muzikën në telajo. Ndonse kanë qenë të pakët artistët që ngarkesat negative të shkaktuara nga pandemia COVID-19 i kanë poshtur me art, organizatori Sajmir Ameti na tregon se veprat më të mira të 30 artistëve do t'i dhurohen galerisë së qytetit. Artistët rinë një javë, sepse ata krijojnë këtu. Njifen, ka një agent për të parë, për të njofur me resurset e Pogradecit, janë sigjeruar që këto resurset i pasqyrojnë në veprat e tyre, jo domës dëshmëgjish, por ne ja sigjerojmë këtë gjë dhe ka shumë nga të që pasqyrojnë. Është ndarë në tre pjesë dhe besoj që nga shtatori, nga mizë shtatori, do jetë ekspozita për mbyllëse e tyre. Unë vërtet kam kënaqësinë që mbas disa viteve të bashkëpunimit të këtij aktiviteti me Bashkinë e Pogradecit, Galeria e Artit ketë fondin e vet dhe të jetë e hapur gjithkohës për publikun. Aktiviteti është konceptuar në tre pjesë, në dy prej të cilave artistët do të pikturojnë në natyrë.